synojmë për dy mandate, sepse shgënjimi është shumë i matë, dhe po të marrë është ato fashën e shgënjimit, është dikut e 20-30%, 30%, ndoshtë edhe me madhe sa aqë, por mos flasim tjesh për statistikat. Ne duhet flasim për ato që uh, shqiptarët ndjenjë, përsa i përket, qoftë dhe individet uh, njërësit në Elbasan, ndjenjë kundrejt politikës e vjetër, partive të vjetra, 3-4 individve që kanë dominuar në këto 30 vite, dhe Ajo që të vjen keqë është se në të gjithë terenin, ku do që unë shkoj në përfshatra, por edhe në qytetë brënda, qoftë edhe në kala brënda të Elbasanit, ka një munges të theksuar të uj të pishëm, ka një munges të theksuar të rrugve, ka një munges të theksuar të, të furnizimit me energji elektrike. Dhe si ka mundësi që në një qarkë të tjilë, ku kemi lumen, kemi uh, një, një fuqit të madhe të burimeve hidrike, ku janë miratuar mbi 125 hec se për të ndërtuar, nuk ka pra nuk vjen... Që eksportojnë energi, vjen... për nuk funizojnë... Nuk funizojnë zonë e e zonë energjin elektrike në shpit e, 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 e qytetarve të Elbasanit apo në fshatrat e ndryshme. Kjo është për të arduke që dhe tregon abuzimin që bëhet me korupcionin dhe koncesionit e ndryshme që përdojnë për arsye koruptive.